Besimi i qytetarëve tan në Bashkimin Evropian ka rënë nga 49 në 8%, kështu tha ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani, i pyetur nëse qershori do të jetë mundësia e radhës që vendi të marrë datë për fillimin e negociatave me BE-n. Osmani tha se gjithçka varet nga qasja e Bullgarisë. Secila mbledhje e Këshillit të Bashkimit Evropian mbetet si opsion. Po çose Bullgaria tërheq veton ndaj nesh. Që do të thotë se koha se kur do të tërhiqet veto nuk varet nga ne. Ne po bëjmë çmos me këtë çështje konstruktive edhe përkundër të gjitha vështirësive që i kemi, ju e shihni mendimin e opinionit publik. I shihni anketimet. Anketa e fundit tregon se besimi në BE ka rënë nga 49% në 2019 në vetëm 8% tani. 8% njerëzve besojnë Bashkimin Evropian. Dhe kjo është terren shumë i vështirë për të funksionuar. Osmani tha se ka një parafrim të caktuar të qëndrimeve me Bullgarinë, por siç theksoi, jo nga pozicioni që të gjendet një gjuhë përbashkët për të kalimin e dallimeve. Me rëndësi sipas tij është që të ketë një zgjidhje që do të jetë e kënaqshme ose e pakënaqshme për të dyja palët. Ndarja eventuale e Shqipërisë nga paketi me Maqedoninë e Veriut për nisjen e negociatave, Osmani thotë se do të ishte në interes afaqëkurt të Shqipërisë.